Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se dëgjojmë emisionin ton të drejtë për drejtë Provita. Them të drejtën edhe unë do doja sonte të flasim për ndonjë temë tjetër, ashtu siç e kemi bërë domethënë me vite të tëra. Mos flasim më për pandeminë ose për virusin korona, po ja që gjendja është e tillë, gjendja është alarmante jo vetëm në tek ne, po edhe në mbar botën dhe normal se edhe ne shohim të rrugës që edhe sonte të flasim mbi dhe rreth kësaj teme, e sidomos kur dim se sot ky virus ose nga ky virus vdiqën 12 persona, ndërkohë që numri i të prekurve prap është i lartë, duke marrë parasysh fakte se sot nuk janë bërë edhe aq teste sa siç ka qenë javën e kaluar kur bëheshin rreth 2000 teste e kishim mbi 500 persona të prekur me virusin korona. E nëse anashkalojmë edhe, mos të anashkalojmë edhe faktin se kemi shumë persona të cilet edhe nuk diagnostikohen për arsye të ndryshme. Dikush nuk ka rent dhe nuk mund të marrë termin për të testuar, dikush as që dëshiron të testohet duke menduar se bëhet fjalë për ndonjë ftohtë, alergji apo grip e kështu me radhë. E nga ana tjetër, domethënë, kemi edhe persona të atij të cilët thjesht duan të testohen por nuk arrin të testohen. E gjithçka rreth gjendjes momentale, masave të reja të cilat i paralajmëroi ministri i Shëndetësisë ose thënë më saktë edhe nga Instituti i Shëndetit Publik, ne do të mësojmë sot nga drejtori i Institutit të Shëndetit Publik, docent doktor Shaban Mehmeti, cilin e falenderojmë që erdhi në studio sot, edhe pse drejt për drejt moti nuk ju kishim doktor, jo që nuk ju kemi ftuar, po ja që dhe me thënë edhe jo keni qenë normal i angazhuar, por gjithsesi faleminderit që erdhët sonte në Provita. Të lutem ishe kënaqësi që me këtë kohën që e keni përcaktuar që të mundimi të japim një sqarim dhe detaje për situatën e Covidit-19 në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Shkojmë me 12 rastet. Njerit edhe shprejmë gushtime familjarve, apo jo, po edhe shumë viktimave të tjera, ta është në rritje si për numri, doktor. Kemi rastet të reja, kemi vatra në qytete në të ndryshme, në komunat të ndryshme, kështu më radhë. Gjendja nuk është e mirë, doktor, ekspertët paralajmëron se na pret edhe një gjendje më e vështirë nëse nuk i zbatojmë rekomandimet të cilat duke unisur nga vetë ekspertët janë aqë të thjesht, apo ja që disi ndoshta edhe jemi lodhur duke i zbatuar të njëta, dhe me thënë distancë, higjienë dhe maskë. Rezultatet e sot me saktësisht të testeve të bëra të datës djeshme, si që përmendot ju, kemi 162 raste COVID pozitiv në nivel shteti dhe 771 teste. Janë më pak teste për hirë të vikendit. Një pjesë e qendrave të shëndetit publik nuk punojnë për vikend, një pjesë e institucioneve shëndetësore, gjithashtu edhe privatët nuk bëjnë strisho apo tampon brenda vikendit. Edhe pse fundjavat e kaluara kishin numër më të madh dhe edhe testimeve dhe të personave të prekur, por nëse është në varësisht nga institucione publike shëndetësore dhe individët. Periudha e vjeshtës, apo të themi periudha nga mesi i shtatorit, kemi një val të dytë të theksuar të raste me COVID-19. Kishim një periudhë qetësie, periudha e gushtit edhe e kurikut, por kemi një rrugëthim të fuqishëm në hemisferën veriore, në nivel Europë, por si dumë kjo që shprejt normalisht në përjashtohet edhe Republika e Maqedonisë së Veriut, të rritjet së rasteve me COVID-19. Kemi rastet të cilet kanë arritur, kemi arritur afër 600, sigurisht janë edhe testet që japin numrin dhe detektimin e raste me COVID-19 të lartë. Maksimumi i testeve në dit është edhe nga 2600 apo 2800 teste, dhe thot që tamponet, thënë ndryshe, që bëhen në nivel shteti, duke filluar nga Instituti Shëndetit Publik, institucione tjera publike dhe private. Rekomandimet nga fillimi i pandemisë të Organizatës Botërore Shëndetësisë ka qenë teste, teste, teste. Dhe ne, si shtetë këtë, e kemi arritur në raport me disa shtetet tjera në region. Kemi arrit të detektojmë virusin, kemi arrit të targetojmë klasterët dhe kemi arrit të izolojmë.
Mirë po, tani, periudha e vjeshtës është më furishëm është shprehur, po shprehet COVID-19 në fakt virusi, është si rezultat i rikthimit të njerëzve nga pushimet, gjënë e parë sigurisht është mos respektimi i protokolleve apo i rekomandimeve kryesore, si që është mbartja e maskës, distanca fizike, sociale, apo higjiena dhe dezinfektimi i duarve. Ahengjet, transporti publik, dasmat, dhe më thonë, këto janë dhe sigurisht grupet e njerëzve. Do ju ndërprej, çdo moll thonë, ose është në thjetë thënje, çdo moll e ndaluar është më e ëmbël. Gjatë gjithë kohës flasim se qytetarët nuk po respektojnë këto, po mbledhen, po grupohen, po bëjnë dasma në mënyrë të fshehur e kështu me radhë. Po tani çfarë do bëni ju, po edhe qeveria me dy funksionarë të cilët të gjithë dim se nuk i zbatuan rekomandimet e juaja dhe kur një funksionar, do me thënë, bën një dasme, pa marë parasysh, sidomos në vendet e jashme, dhe tjetri gjithashtu, dhe pastaj si po prisni ju drejtore edhe nga qytetarët? Si do i arsyetoni tani? Si do i bindni qytetarët që të mbaj maska, distanca dhe të mos ngrumpohemi, mos mblidhemi? Protokolle dhe rekomandet janë për gjithë qytetarët, pa marësish nga pozicioni institucional dhe politik. Tash, nëse një ish deputet ose një kryetar komune aktual nuk ka respektuar një protokoll të caktuar, ato janë institucionet që duhet të merren me këtë punë. Por sa di unë, të dy funksionarët dasmat i kanë bërë jashtë shtetit. Llogaritën nëse gjithë që kemi kushte shkojmë drejtuar, do të thonë jashtë shtetit, ne ndoshta për një ndoshta jo për 200, 500, 600 si një Amdi Bajram apo kryetari i komunës qendër, por të gjithë ndoshta mundemi të shkojmë në Kosovë dhe të bëjmë ahengje, por pjesa dërmuese i respektojmë to. Prandaj mendoj se do të thonë nuk duhet për diket të jemi një erk, për diket na. Dgjoj. Shtetet përkasi u kanë qenë ato duhet shohin kanë respektuar protokollet apo jo. Dhe kur do të kthehen ato? Ne amnestohen këta? Jo. Jo, nuk mund të amnistohet. Jo, ne nuk mund të amnistojmë. Institucionet Regull, neve, ta sonte ju jemi këtu, instituti i shëndetit publik, dhe do me thonë ju rekomandoni, edhe qëfar do këtë rekomandoni për këto raste? Janë institucionet për kace, janë sektori punëve të brendshme, janë inspektoratet saktuara, do të shohim se këto kategori njërzish, këto grupet njërzve që kanë qenë ande, se si do të shfaqet, do të kemi klasër të ri apo jo. Kjo mbetet shifet për 10 dita për 2 javë. Dhe besoj se ato analiza dhe ju do i publikoni, apo ju? Sigurisht, po ne do të publikoni. Prandaj, po ju pisë dhe ju e ju që nuk e di se kush është përgjegjës ose ai që duhet ti sankcionoj këto, ose ti për thjesht jeni edhe ju Institut i Shëndetit Publik dhe rekomandoni këto. Institut i Shëndetit Publik dhe institucionet shëndetësore merren me trajtim, survejim dhe detektim të virusit. Ne japim rekomandimet, japim protokolle. Po, a do rekomandoni se duhet dënohen këta dy funksionarë? Ne nuk i donojmë. A do rekomandoni? Po ne nuk mund të rekomandojmë se nëse ato... Po si atë për masat parandalu se drejtor të rekomandoni? Nëse ato do të kryojnë klaster, nëse do të kemi grupe COVID pozitiv të këto dy grupe të cilat kanë qenë jashtë shtetit, Regull, atër ne nëse, do presim edhe prap do jo, pysim juve dhe gjithësesi se nëse vazhdojme nëse, atër mund edhe ne të bëjmë do një aheng, edhe të presni ju edhe ne të presim, regull, drejtar, regull, të vazhdojme grupet që në përdasma që kanë qenë në shtetet përkatëse, dhe do të shifet se këto grupe, këj grupi njërit në Kosovë dhe tjetëri në Turqi, do të zhvilloj COVID pozitiv, apo jo, mbete që të shifet. Po, regull? Do vazhdojmë më të tje. Drejtor, masat e reja. Nëse kalojmë në qeveri, do me thënë do kemi orar të shkurtuar, nëse nuk gaboj, nëse nuk i respektojmë këto masat e cilat ju i keni rekomanduar edhe komisioni apo jo përmbrojtje nga smundjet efektive pranë Ministrisë së Shëndetësisë, mund të kemi edhe orë policore. Cilat janë masat e cilat i keni propozuar dhe janë propozuar dhe presim qeveria a do t'i kaloj apo jo? Masat të cilet janë të propozuara sot nga Komisioni për smundje në gjithë se janë kufizimi i lëvizjes së transportit publik në kuadrë të shkupit deri në 50% kapacitet. Është orari i administratës publike dhe shtetërore
me kohë të caktuar apo online apo me rotacion se si do të merren vesh përfaqësuesit e institucioneve dhe është kufizimi i punës së objekteve hotelierike nga ora 23. Këto nesër duhet të kalojnë në qeveri dhe është në përgatitje edhe ligji i ri për mbrojtje të qytetarëve nga smundjet infektive që parashë bartje të maskës në hapësirë të hapur. Është qëndrimi i në përkushte i mysafirë në përkushte shtëpiake me numër të caktuar, deri 4 persona, dhe mos grumbullimi i njerëzve më shumë se 4 persona. Po kjo duhet përcaktohet me ligj. Përmendet në mbajtjen e maskës edhe në ambientet hapura. Ambientet hapura. A keni menduar tani se vjeshta e bënd vetën? Ajrin e kemi më të ndotur? Fillojmë të ngrohjet kushme se dini edhe vetë si funksionojnë, jo të gjithë kemi, do me thonë kushte për të ngrohur në mënyrë më të sofistikuar dhe teknologji, do me thonë e kështu me radhë. Por, doktor, shpesh do bie shi. Jo çdo herë do mbajmë umbrella. Si do ja bënim me maskat? Cilat janë ato këshilla, i keni menduar këto raste? Pritet para bankave, pritet para objekteve, institucioneve të ndryshme jashtë, pa kushte të përshtatshme. Kjo do e vështirëson edhe më shumë mbajtjen e maskave. Çfarë ju do të sugjeruar këtë drejtim? Edhe pse janë të domosdoshme, unë e praktikoj, mbaj maske, dini edhe vetë, po gjitha ta që më njofin e din se mbaj maske. Tre rekomandime të arte, apo standarde të arte të Organizatës së Botërore të Shëndetësisë për mbrojtje nga virusi janë mbajtja e maskës, e përmendëm një herë, është distanca fizike dhe sociale dhe higjiena dhe dezinfektimi i duarve. Kjo është kusht, po mos përhapet virusit. Njëkohësisht, maska do ndihmonte edhe një ekologji, një ndotje që kemi ne të konsideruar, që kjo është ekstra diçka, por kur flasim ti përmende bankat, grumbullim të njerëzve. Jo vetëm bankat, tash para shumë institucioneve ku duhet presim, domethënë rendë, jemi jashtë në hapësirë, nga se në hapësirë të mbyllur, domethënë nuk lejohet më tepër se 3-4 persona. Dhe kështu që bëhet rendi, domethënë jashtëzakonisht i madhe. Dhe aty domethënë tani me këto kushte si do ja bëni? Një pjesë e madhe institucioneve publike dhe private kanë edhe protokolle të caktuar si duhet punojnë. Se cila bank, institutit për shëndetit publik, ka dhënë protokoll se si do të punoj. Dhe punë dhënësi do të respektoj këto. Ne kemi dy gjëra. Jeta ekonomike, sociale, sportive, akademike, vazhdon. Ne po jetojmë me virusin. Dhe duhet t'i përshtatemi. Dhe nuk duhet t'i përshtatemi. Gjithmonë flasim protokolle, protokolle, protokolle. Prioritet mbi prioritetit është gjendja shëndetësore e njerëzit. Gjithë këtë që themi, flasim për mbrojtje të personit në aspekt shëndetësor. Këto rekomandime, këto protokolle, nuk bëhen për interes të dikujt, të politikës ose për diçka. Fatkeqësisht sot e kësaj dite, një pjesë në bazë jo e madhe qytetarëve, një pjesë e konsiderueshme, nuk e kuptojnë se po ka virus. Dikur thoshin për komunën e Qajirit, tash kemi pak e shkuptime, komunën aerodrom, qender, janë bërë vatra, dikur kërkohesht e Qajirit të jetë në karantin, si do veproni tani me këto komuna? Se tash më Qajiri, jemi në regull, buteli, këndej pari, nuk kemi aqë vatër, kemi rastet të pakta. Të dy jave të fundit, a do të rekomandojmë garantinim të këtyre komunave? Dhe komunat Shkupit janë mbi 50% të testeve, rezultateve që shfaqen ditore me COVID-19 pozitiv. Kryesisht, si qendra COVID në kuadër të komunave të Shkupit, është komuna Aerodrom, është komuna Qendër dhe komuna Karposh. A keni menduar të izoloni këto komuna? Që të mos bartet pas taj virusi edhe këndej, po edhe më andej? Shkupi është shumë vështirë të izolohet, se të gjithë komunat janë të gërshetuar edhe është shumë i vështirë. Ka pasur tentativë që Qajiri të izolohet kura një periudhë kohore, por ka qenë, se s'ka pasur asë argumente, flasë nga një disa përgjegjës të institucionëve që mendonin se duhet të izoluar. Shkupi është shumë i vështirë për të izoluar, duke pas parasysh formën e administrimit në nivel komunash.
sot janë dhënë, përmendëm masat tjera, rekomandime tjera për mbrojtje nga Covid-i. Kemi ligjin për mbrojtje të njerëzve nga smundjet infektive. Mbas kësaj, janë mbeten edhe disa norma më ekstreme, si që është kufizimi i lëvizjes, që mund të jetë orë policore. Por, karantinizimi i shtetit apo i komunës të caktuara, unë nuk e kisha sugjeruar, pasi ajo është një kufizim, një restriksion shumë i shprehur, që në vlerësimet e fundit nga organizata botërore e shëndetësisë edhe nuk rekomandohet, se ka impakte të mëdhaja sociale, ekonomike, edhe të çdo niveli të shoqërisë. Se detyra jone e gazetarëve është, domethënë, që pyesim edhe për çështjet, për pyetjet të cilat neve qytetarët domethënë ai kumtojnë mendimet e tyre, dhe një nga mendimet e qytetarëve është më kjo, se dikur kërkohej domethënë për disa lagje, për disa komuna të futen në karantinë, rregull, edhe prandaj edhe ju pyes çfarë do të ndodhë me këto komuna. Po ja që nuk ndodhi, por ja hita argumenteve tjera që qëndrojnë që kishim çfarë do të ndodhë të eventualisht jo që duat kemi orë policore, nga se kemi provuar edhe me orë policore. Çfarë duhet ndodhë, që domethënë, ose sa duhet të jetë numri i të prekurve që eventualisht të kemi një karantinë siç kishim dikur. Nëse do të kemi një rritje të numrit të madh të rasteve me COVID-19 pozitiv në nivel shteti, nëse do të kishim një kolabim, një stërmbushje të sistemit shëndetësor në nivel shteti, asgjë tjetër nuk mbeten që të kemi kufizime shumë më ekstreme të lëvizjes të qytetarëve. Vetëm shumë spitale më veç nuk kanë vend, madje edhe klinika infektive nuk ka vend, dhe prej sot duket priten pacientët në klinikat e ose në klinikën e improvizuar afër. Dy qendra COVID në nivel shtetit, klinika e smundjeve infektive dhe spitali tet shtatori janë të mbushur. Spitali tet shtatori si COVID qendër e dytë referente në nivel shtetit ka edhe në 5 vende të lira, por është shumë i vogël, se hospitalizimi këto dy javët e fundit apo tre javët e fundit është shumë i madh. Tekst klinika për smundje infektive është filluar, ka filluar shtrirja e pacientëve tek qendra modulare që mund të pranoj afër 75 pacient. Kemi tjetër qendër COVID, është spitali i fëmijëve në Kozle, që në periudhën nga marsi e këtej ka qenë një qendër COVID e treta në nivel shteti, flasë gjithmonë në kuadrë të qytetit të Shkupit dhe më gjënë në nivel shtetit së diskutore. Po se edhe pacient nga vendet e tjera, nga gjithandej, jashta janë trajtuar, ka pasur deri në 25 pacient të shtrirë spitali i Kozles, por mos harojmë edhe spitalet të qyteteve si Tetovo, Manastir, Strumic, Veles, Ohor, të gjithë kanë trajtuar raste COVID-19 pozitiv. Si që ndronë puna, keni statistik apo jo rreth personave të punësuar, kemi pasur apo jo shumë në numër, pastaj kemi edhe gratë shtatzëne, nuk di çfarë janë statistikat, kemi fëmijë, keni statistikat të mbyllura thjesht vetëm për informim? Deri sot janë detektuar 23.788 raste COVID pozitiv. Të vdekur kemi 828, të shëruar kemi 17.400, ndërsa të aktiv kemi 5.550. Zyrtarisht? Zyrtarisht. Punëtor shëndetësor kemi 1.070 raste COVID pozitiv punëtor shëndetësor dhe 7 të vdekur. Gratë shtatzan, 166 raste pozitive,
prej tyre 68 kanë qenë asimptomatike dhe 3 të vdekur. Po, do kthehem tek personat e vdekur me apo nga Covidi, se nëse pyesim një infektolog apo një mjek që merret me trajtimin e tyre, i dallojnë këto gjëra, domethënë tjetër është domethënë nga Covidi, një njerëz i shëndosh, preket me virusin dhe ja që për shembull vdes, po nga ana tjetër kemi ne edhe smundje të tjera përcjellëse që do të thotë janë me imunitet më të dobët, me smundje kronike dhe po që se preken nga Covidi llogariten si persona domethënë të prekur me Covid, por me smundje përcjellëse. Do me thënë, i dalojmë këto gjëra, po tani më shtyjnë në vend mjekut ti shqaroj këto gjëra. Atëherë, drejtor, shkoj me këto, si dhe val Instituti Shëndetit Publik ka bërë ndonjë analizë pse po vdesin njerëzit. Nga se një shifër prej 828 viktimave, nuk është numër i vogël, nëse marrim parasysh numrin tonë të banorëve, nga se në vendet të tjera, jo që nuk ka, do me thënë, viktima, po disi ne në rajone dhe në ca vende jemi më ketë se sa vendet tjera. A do thotë kjo nuk kemi trajtim adekuat, a do thotë kjo nuk dim si të përdoren, do me thënë, këto aparaturat e sofistikuara, sidomos ata që janë dhe kanë qenë në intubim. Shumë pak persona kanë dalë. A keni bërë analiza, po jo se ndoshta e keni herët, ende për t'i publikuar këto dhëna. Si e komentoni ju këtu? Se njerëzit, besomni drejtor, e kam patjetër të jem ndoshta pak më arrogante, njerëzit duke pasur frikë nuk vinë në klinik, vinë vonë klinik. Pastaj mjekët këtë thonë po vini vonë. Dhe nuk dim se çfarë bëjmë kushtet caktuara. Edhe pse jo që nuk i besoj mjekëve, por ka dalë një teori e tillë. A keni diçka të thoni këtë drejtë të lutem? Numrin e të vdekurve deri tani dhunë më herët është 828. Do me thënë, letaliteti apo vdekshmëria është në nivel të përgjithshme 3.2% në rrëpërimin e macionisë së veriut. 80% të vdekshmërisë janë me smundje shoqëruese apo komorbiditete. Numër 1 nga komorbiditetet janë smundjet kardiovaskulare, ku hyn në smundjet kardiovaskulare. Numër 2 është diabeti dhe numër 3 janë smundje të mushkërive. Gjithashtu kemi rastet me smundje të veshkëve, dhe më thënë këto 4 janë përqindja kryesore. Nga komorbiditetet, 85% marrin vetëm pacientët të shoqëruar me komorbiditet me smundje kardiovaskulare. Dhe më thënë këto janë të dhënat. Në vazhdimësi, nuk flasim pastaj për smundje të tjera, për shembull probleme me imunitetin. Janë shumë diagnoza tjera, por kemi edhe persona të shëndosh të cilët kanë qenë vetëm të prekur nga Covidi dhe pastaj. Po, personat obez janë të prekur, kanë ndruar jetë edhe ato kryesisht mosha të reja. Tani bjoshtaj takon vdekshmërisë dhe disa nga smundjet shoqëruese. Vetëm 20% kemi pacientë COVID-19 pa komorbiditet saktuar që ka vdek nga smundje të mushkrive. Dritar, do të... Të mbaroj një zikë edhe pak. Dhe tani, kemi një situatë që kemi vdekshmëri të lartë. Pse? A i dinim? Keni arritur apo jo? Ne kemi bërë një vlerësim në basët të gjithë anketave epidemiologike që kanë dhënë pacientët para prakisht, para se të vdesin së diskutohet, ose familjarët e tyre. Anamnezën, thënë nësat. Anamnezat, apo anketën epidemiologike, plus një piesë e madhe e njërzve janë trajtuar në kushtë shtëpiake. Një piesë e njërzve nuk kam pasur kulturë shëndetësore. Nëse që e kam qartë që kanë është kulturë shëndetësore. Një piesë nuk e kanë trajtuar si duhet smundjen që kanë pasur. Nuk e kanë diagnostifikuar smundjen. Nuk kanë bërë kontrolat e regullat e mjeku am apo mjeku specialist për problematik të caktuar. Dhe pjesa tjetër, një pjesë e konsiderushme, nuk janë trajtuar në kushte spitalore, por janë trajtuar në kushte shtëpiake. Ne kemi patur raste që ka ardhur në spitalë, qoftë në Covid qendra, qoftë në spitalet të qyteteve, me problemet të mëdhaja të frymëmarrjes, kur kemi matur parametrat e saturimit apo oksigenimit të gjakut, poshtë 50 apo 20%. Do thotë, pacientë të tilë kemi shumë. Kemi edhe pacientë? Nga
2848 të vdekur, 93 kanë vdekur në spitale dhe 7% kanë vdekur në shtëpi. Doktor, kemi edhe pacientë të cilët vinë në këmp, thjesht me një temperaturë pak më të lartë dhe disi komplikohet gjendja në klinikë dhe pastaj ndrojnjet, që do të thotë se jo çdo herë do të thonë vim me vonesë pacientët, jo, ja që ndodh kjo, po jo, normal jo, jeni nuk jeni infektolog, besoj se njëri nga infektologët tanë, ja edhe publikisht do e them, qoftë doktor Iliri, qoftë doktor Fadili, do jenë në emisionin Provita me na tregu drejt, për shembull se si po trajtohen pacientët dhe çfarë krejt ata po bëjnë, se nuk kemi shpesh qasje. Këto janë se vdihet të dhëna, të marra nga paciente zyrtare, nga spitalet në universiteti, nga qendrat COVID. Këto të dhona ne nuk i kemi shpikur ne. Rego. Këto janë të dhona janë që i kemi marur ne. Dhe këto mund të interpretojmë, mund të i themi. Ndërsa, dikush mund vinë me një temperatur të thjesht. Por, virusi, thonë ekspertët, është aq i pa parashikuar, sa që do me thënë nuk vinë se ndodhë, që farë pëndodhë në brenda 30 minuta për në gjyshon gjendja. Virusi vret. Spaku ashtu kanë thënë po. Spaku ashtu kanë thënë qoftë infektologët, qoftë epidemiologët. Është i pa parashikuar, është një temë për cilën ende shumë ekspert, botror nuk din shumë dhe nuk din si ta menagjojnë drejtar. Shkojmë bashk e dëgjojmë një mjeke familjare, cilja zakonisht bashkëpunon me programin ton, të shofim rreth testimeve. Si pas asaj, kemi carisi, por normal, jo gjithë mjekët ne patë mundësi të intervistojmë, kemi edhe mjekët të cilët nuk kanë qasje në termini im. Qoftë për të testuar pacientët që kanë pasur kontakt me personë të prekur, por qoftë edhe pacientët se cilët do me thënë duhet të bëjnë ndo një ndërhyrje kirurgjike, qoftë ndo një kontrol ose të shtrije në spital, dhe nëse spitali vetë nuk ja bënë, nga se do e kushton apo jo spitalin një testim ose testimit gjithë pacientëve që kërkojnë dhe duhet të shtrijen, dhe disi pungelin pacientës asandej, askandej. Doktor Sefjan Belqishtja, do me thënë do na informon, por normal, si që thash, kemi edhe mjekë të tjerë të cilët thonë se nuk më kanë qasje në terminim për pacientet për cilët me ndojnë se duhet testohen. Dhe pasi ta dëgjojmë bashkë me shikuesit, regjio lutem, kronikën, biseda në vazhdim, do të këthejmë i sërish pasaj edhe një qikë të flasim për testimet, e pasaj edhe për mënyrën e izolimit, se edhe këtu kanë ndryshu, dikur izoloheshim 14 dit plus 7, derisa nuk dilte testi 3 nëse nuk gaboj normal, se ka kaluar ko, gjatë me këto testime duke i analizuar, tani është më ndryshe, tani dhe me thënë, nuk i bëni test të dytë pacientëve të cilët janë të prekur nëse nuk gaboj, por ju jeni këto për të na sqaruar këto, si rrët testime vazhdo edhe rrët mënyrës e izolimit dhe kur do lirohen pacientët për të kthyer në jetë normale. Regji, ju lutem. Faleminderit se vje që nga vizitut, e në ndajtë të kohë se tani është edhe koha e pandemis, pak më rrandë është për kontaktet. Termini im në mundësoj, në lecoj shumë punën neve këtu në ordinancë, në një arsye është se nuk kemi grumbullim të pacientëve që vishin pa arsye dhe njerë në ordinancë, dhe bëshin, ja, meshin vendin në ati pacientit të që me të vëtet kishte nevoj për kontrolë. Në terminin, ma të përtaç dhe të bisedujem për terminin tim për të testet screening që bëhen të pacientët, kemi risi të reja të pacientët që kanë simptome dhe pacientët që s'kanë simptome. Të pacientët që kanë simptome nuk e bëmë një herë neve caktimin e terminit, mirë po bëjmë një pasqyr gjaku, bëjmë kontrol të pacientit, e në atë vetëm 10 minuta dhe 15 pacient, dhe izolojmë në shtëpi deri në 7 ditë, mba 7 ditëve nëse paraqitet dhe një simptom ekstra tjetër, atëherë neve bëjmë caktimin e për testin për të pacientit. Nëse deri pacienti pozitiv, edhe prej asaj dite që është caktu testi dhe i deri se është pozitiv, ai pacient izolohet 20 ditë dhe nuk ka nevoj përse të bëhet testimi i dytë përsëri mbas 20 ditëve. Dhe e bëjmë edhe ditarin elektronik, që është një pyetësor, ku çdo ditë me pacientin kontaktojmë për simptomet e pacientit. A ka vështërsi ajo? Nëse ka dhe një simptom që të ka me temperaturë të lartë dhe nuk i ulët disa ditë, atëherë në atë pyetësorin kemi edhe një konsultim me infektologun, ku infektologun na tregon se ka nevoj pacientit të shkojë në klinik, apo ne ta udhëqim prapë nësi mjekam.
Mi për kemi mundësi edhe një aparat tjetër pulsometer dhe kemi, edhe masim si sa është oksigenimi në vetë qelizat e gjakut, edhe ajo në mundëson në kalecu shumë punën që pacientin a duhet me dërgu në infektologi me anë, me ndimën e shpejt, ajo. Nëse është saturimi i oksigenit ndër 80, për shembull, 83 nëse është, atëherë bisedojmë me infektologët, saktojmë terminin dhe e pranojmë atje pacientin. Te pacientët që nuk kanë simptome, edhe ke ata presim 7 ditë njëre, të shumë nëse paraqitet dhe një simptom, japim këshilla të izolohet, bëjmë caktimin e terminit dhe deri nëse është negativ, kaj 10 ditari udheqet, që mos paraqitet dhe një simptom, edhe ai pas 10 ditës është i lirë ai pacient. Doktor, kemi raste kur kemi pacientë të cilët domethënë i besojnë mjekëve, trajtohen në shtëpi deri në 7 ditë, ashtu siç thatë edhe ju, por ja që më njëri përkeqësohet gjendja, si e kishit sqaruar këtë? Në shtë edhe i lini edhe pak terapi, duke pritur që të shofim se si organizmi do e pranon virusin. Unë në praktikën të ashtë disa mujore, që ne kemi në kohën e pandemisë, po, për të pacienti adit kur më vjen me simptomet në kohët, se duhet ta kontrollojmë këtu, bëjmë pasqyrën e gjakut, që të kemë unë parasysh se si është pasqyra e gjakut, në rrimet asaj të japë antibiotik, a duhet, as duhet. Kemi raste kur kam udhëq pacient me temperaturë të lartë, po pa antibiotikë, se në viruset nuk japim antibiotike. Qëllimi i izolimit është të mos takoje pacienti me dhe një person tjetër që ka bakterje të ajë normal, mi po përat me virusin mund tjetë abnormale bakterje, edhe mund të bëjë komplikime. Atëherë ne pacientët i konsultohemi me infektologët dhe a duhet me i dërgu, a nuk duhet me i dërgu. Dhe japim antibiotikun, vinë një antar i familjes, këtu jo ajvet një antar edhe japim antibiotikun, se veç ma e kemi parasysh pasqyrën e gjakut se cilin antibiotikun. Po në koordinim me infektologët, ju mjekët familjar mund të trajtoni edhe me terapinë kundër COVID-19, apo jo? Po, edhe kemi pas suksese dhe i tani, mbi 200-300 e sa numri është ka qenë i pacientëve, edhe janë trajtu gjithë në kushtet shtëpiake, vetëm një në kushtet spitalore ka qenë. Shkojmë tani, doktoresh, edhe me një qështet tjetër. A kene janë dhe problema jo, kur vjen pacienti insiston për të testuar, a ju si mjek me ndoni se nuk e kalon algoritmin ose pyetësorin, ose thjesht nuk e ka një problem të këtij, nga se ju i dini apo ju pacientët e juaj, dhe i dini anamnezën e tyre. Po. Shumica e pacientëve dhe ankohën, vinë në ankohën se du të termin me dhe se pas ka qenë kontakt me dënimin që ka pas këtë virusin e COVID-it, atëherë ne i themi të ketë durim se sa herë edhe fjalosen me neve, pëse nuk ju acaktëm atë ditë më njere, i themi të presim në bërëm 7 ditë të pritet dhe një simptom, a do të paraqitet ajo. Se nëse e bëjmë ne tani, për shembull, nëse insiston të bëhet testi, dhe dalë negativ, a faktikisht në pas 7 ditë ose 2 jave mund të jetë pozitiv ai pacient. Mund të jetë bartës i simptomeve, a vetë nuk ka asë një simptom. Pra ndaj, mendoj se u bindën tani se mund të rinë të izolun, dhe hapim si një pushim mjekësor për ata me shifrat që i kemi për izolim, edhe pacientit pastaj mbas 10 ditësh i lirojnë edhe shkojnë. Nuk kanë, kemi të drejtë tash prej fondit të japim pushimet edhe deri në 2 javë pacientëve. Pa asnjë laboratori apo për të një ekzaminim tjetër të pacientit. Shkojmë tani tek çështja për cilën edhe erdhëm apo jo. Kemi risi dhe tani keni ju edhe mjekët familjar të drejtë që të caktoni termine për të testuar se valla janë me virusin korona apo jo, pacientët të cilët duhet i nështrojnë ndërhyrjeve kirurgjikale, si që thash më herët, të cilët janë të planifikuar nga vetë kirurgu, se për raset urgjente është diçka tjetër, apo jo vetë spitali nëse nuk gatoj i teston pacientët, por për ato ndërhyrje kirurgjike, që duhet edhe mundet pak të pritet, nuk keni pasur drejt ju si mjek familjar të ikni dhe të caktoni termin për të testuar. Si është tani puna? Tani, para disa javëve nuk mundeshim asë se si të bëjmë, edhe kishtë një konfuzitet mes vetë pacientëve, se mjeku amë duhet, ne nuk kishim atë një hurimi, po mande në erdi lajmi se mundemi ne të bëjmë të caktim për intervenime. Edhe duhet edhe algoritmi ne kemi pak më ndryshe, për këta pacient. Edhe
Mi po punë ashtë që për para hirurgu të caktoje duhet terminin për atë pacient ku do të aboje operacion, edhe ne një dit para me caktu pacientit terminin në, hymë në, mojte, në terminin tim edhe gjem atë udhëzimin e specialisti që ka bërë caktimin për operacion edhe në bas të ati vëndemi dhe shifrën për intervenime edhe në adel se në cilën dit kur du se ka terminet çdo dit edhe në gati deri në ora 12 në çdo 10 minuta kemi termine. Edhe termini caktohet shumë më lehtë. Mi po kemi raste kur specialistët nuk i caktojnë terminet për intervenime, edhe në vin pacienti fjaloset me ne se ne duhet t'ja caktojmë terminin, termini nuk kalon nëse nuk është caktuar më përpara termini ajo nga specialisti. Ta ne duhet ai para të caktoj terminin se kur duhet të bëhet intervenimi, a ne e marim në përmjet në terminit dhe e caktojmë me shifrën që na e ka dhanë vetë moj termini për të caktu intervenimin e pacientit, testit. E testi COVID, për COVID për, për intervenim. Edhe një çështje tjetër, kemi të bëjmë ne edhe me fëmijët të cilët kanë nevojë për shembull kontrollime specialistike në klinika, si funksionon kjo? E dim se klinika nuk i pranon fëmijët nëse nuk janë të testuar dhe kemi fëmijë të cilët ndoshta edhe nuk testohen në klinikë, por pritet të kenë ose vetëm në rastet urgjente i pranojnë, ndërsa fëmijët tjerë të cilët ndoshta do duhet shtrihen për ndonjë problem tjetër shëndetësor ata nëse nuk kanë test negativ. Nuk pranohen. Tani si funksionon kjo se edhe fëmijët po kontrollohen te mjekët familjar? Ne kemi po fëmijët edhe historinë e fëmijëve dim prej fillim prej moshës së li prej lindjes deri në moshën që e ka fëmiu. Mi po kemi edhe me smundit kronike ata fëmijë që duhet të terapit me ua vazhdu, me i bakon të kontrolat e regullta të ata fëmijë. Mi po në aletsoj kjo termini im një mundësi, një termin me konsultimet elektronike me specialistët e pediatrisë. Atëherë ne pacientit mbledhim dokumentacionin që kemi pas më përpara të pacientit, bëjmë një pasqyrë gjaku, edhe sipas atij simptomi që kemi apo bëhet fjala për sëmundjet kardiovaskulare, apo bëhet për fjala për sëmundjet reumatike të fëmijës, apo për neonatologët, kemi telefonat të postaqëm që kontaktojmë me ata mjek të pediatrisë për këto çështjet me simptomet të ndryshme të pacientëve. Ne bëjmë një termin elektronik me e-terminin, edhe e caktojmë telefonin tonë si mjeka, edhe në mënyrë elektronike me skenim i qënë dokumentet e pacientit që kemi bëne në ordinanca tona edhe paraqitet atyre mjeku që është kujdestar për të na dhanë përgjigjen se çka duhet me i bënë fëmijut. Tash na u lecu kjo është gati një javë diçka edhe na është lecu puna ma mirë edhe nuk ka nevojë që të shkojnë fëmijët deri në klinika se atje kemi raste për shumë të lojvojshme për fëmijë të tanë Macedonisë ndiden mund dhe njëni nëse nuk është i së mund të mere së mundje për dikuj tjetë. Po pra shikues të nderuar, ndoqët edhe intervistën nga mjekja familjare Sefjane Belqiste, e cilja na informoj për rrisit dhe normale si pasaj, dhe me thënë ajo nuk e ka problem deri tani nuk e kishte problem të caktoj termine, sidomos për ca pacientë të cilët duhet marrin shërbime tjera specialistike, dhe, por kemi edhe shumë mjek familjar të cilët për shembull thonë se nuk mund të caktojnë termine për të gjitha ta të interesuarit, por se qëfar po ndonë në të vërtet, ne këto kemi një rionë e partë të Institutit të Shëndetit Publik, doktor Shaban Mehmetin, i cili do na sqaron se si, por je dhe qëfar po ndonë me këto testime, drejtor. Është e vërtet se ndoshta nga stresi dhe panika, gjithë duam, do me thonë, po të më pyes një mua, po diken tjetër, ndoshta gjdo javë, po gjdo dy javë, do bëja test, nga se po kam kontakte, me njerëz, ose pastaj ndëgjoj se kam pas kontakte kështu me radhë dhe paniku e bënd vetën, drejtor. Po nga ana tjetër, kemi ne, për shembull, një bashkëshort është i prekur, qëndron në izolim shtëpi, gruas nuk ja bëjnë testin, apo e kundërta, pa u paraqit ndonjë simptom. Edhe kjo nuk e di a është në rregull apo jo. Është pyetje gjithashtu e pacientëve të cilët... Janë algoritma apo protokollet të caktuar që përcaktojnë se kush duhet të bëjë test. Ky protokoll bëhet në bazë të simptomatologjisë klinike që ka pacienti, në bazë të një algoritmi dhe një ankete epidemiologjike që është e vendosur tek termini im
të çdo mjeku am, jashtë mjekve am, udhëzim për bërje të strishove apo tamponve bëjnë edhe mjekët infektolog, mjekët apo epidemiologët në qendrave të shëndetit publik. Kështu që kemi hasur në problemet të tila që tek termini im nuk kanë mundësi njerëzit të vinë të bëjnë strisho në bazë të kontaktit apo në bazë të simptomave të cilët kanë. Po punohet në tek agjencion të faktë tek termini im që të shifet realisht. Unë po hasi se njërzit fillimisht paraqiten tek ne se unë s'po mundi me marë udhëzim për me artë me bërë strisho. Do shta nuk është e theksuar, por... është edhe e vërtej, drejta, se nuk po mundën gjithë dhejnë në... Po parashtrojt problemi se... Testet. Të një flasim për një problem i cili simulohet nga njërës të caktuar, se të gjithë tani duhet bëjmë teste për x faktor. Apo flasim për një gjendje reale që çdo pacient e plotëson algoritmin, protokollin, apo nuk e plotëson protokollin. Në algoritm, nëse nuk gaboj shkrua, nëse ke pas kontakt me pacient, ose të afër me COVID, drejtar, ju lutem. Po nga ana tjetër, edhe pse kemi pasur kontakt, nëse nuk kemi simptome, nuk na bëni test. Dhe kjo këtu, do me thonë, po shkakton pak edhe stres, edhe panik, edhe pastaj nuk po dim si të reagojmë. Pra ndaj ndoshta këtë algoritëm mund të ndryshoni, ose thënë më sakt, valkeni testet mjaftueshme apo jo. Pastaj edhe testin e dytë, nuk po aboni atyre që janë shëruar nga COVID-i, i izolojmë në shtëpi, qoftë 10 ditë, qoftë 14 ditë, tani më veç e keni shkurtuar, do me thonë, edhe izolimin. Kemi mjaft pa qartësi, do këtë. Sa i takon testimeve, unë përmenda dërheu në Macedonia, ka bon një numër të konsiderushëm të testeve, dheri tani janë bërë 221.782 teste, ku që përmenda vetëm në Institutë të Shëndetit Publik janë bërë afër 19.000 teste. Nga 2 milion banorë që nuk janë rezident, janë bërë 10% testeve. Macedonia nuk i ka 2 milion banorë rezident që janë këtu. Më thonë, më shumë se 10% të testeve janë bërë të gjithë qytetarëve. Janë problemet të tila, nuk janë të generalizuara këto probleme, por... 8 muaj i patëm, drejtar, 8 muaj i patëm e COVID për të analizuar dhe për të detektuar, ose të nësakt për të qenë më të qartë, se kush duhet bëjt test apo jo? U mendoj se në shumë fikse, shumë e caktuar kjo punë. Nuk ka... Edhe nëse ka ndonjë problem... Mirë, si pas jush, mendoni se nëse unë prekem, do me thëmë, me virus COVID... dhe qëndrojnë në shtëpi izoluar, nuk duhet familjarët e mi të testohen, apo duhet presin në simptomat? Dhe pastaj ata, eventualisht, nëse nuk janë të izoluar, shqetisi në për dyqane, në për në shkojnë, ose kontakti të rejtë. Kemi edhe asistomatik, drejta. Kryesisht kontaktet e para që cilet duhet të izolohen, dhe nëse kanë simptomatologi të caktuar, duhet të testohen. Për kontaktet e dytë, treta janë... A duhet izolohen ata? Kontakti i parë do t'izolohet. I dyti, i treti? I dyti, i treti, ja. Edhe një qështje për personat e izolur që kanë kaluar COVID-19, nuk testohen për së dyti, po ja, edhe nëse janë ende akoma, do me thënë, me virus në organizm, shkojnë në punë. Në bastë të disa vlerësimeve që... Ta që këtë i bëndë në 10 dit, apo 14 dit? Nga institutet të caktuara, dhe organizata botërore shëndetësisë, qendra europiane kontrolli smundjeve, qendra amerikane kontrolli smundjeve, institute imunologike është vlerësuar që protokolli duhet të ndrojë, dhe këj ndryshimi protokollit është para një muaj e gjysëm, apo mund themi edhe dy muaj, që një rasti që del pozitiv me COVID-19, nëse është asimptomatik, duhet jetë në izolim 10 dit, jo 14 dit, apo 2 javë që ishte më herët. Nëse zhvillon klinik apo simptomatologi duhet të rinë 21 dytë. Mbas 10 ditëve, asimptomatiku në këtë rast, ka mundësi që të mos bëj test që të jetë i lirë. Por, sot kemi pat raste që asimptomatik ka qenë
tre raste për 10 ditë që testet prapo kanë dalë pozitiv. Kështu që ai vazhdon që të mbetet në izolim dhe duhet të bëj teste apo strisho prapo. Problemi është se nuk po i bëni këtyre shumë radh, po janë këta persona që po i bëni testin e dytë dhe tretin, rregull, dhe fat mendimin e juaj. Varësisht nga rekomandimet që japin epidemiologët dhe mjekët. Dëgjoj. Ne jemi... mo, kontaktet e fundit që i kam, që kanë qenë pozitiv, gjithë thonë se testin e dytë edhe normal, duke ditë që ndjeku shëndetësinë, jo vetëm unë, po edhe kemi edhe kolegë tjerë të cilët e trajtojnë këtë temë, habitemi pse nuk i bëni testin e dytë edhe testin e tretë. Nëse ai ka, nëse ai nuk ka simptomatologji, dhe është asimptomatik, pse më i bën test? Po ju pyes? Ai mund vit bëj test, nëse vlerëson epidemiologu, infektologu, mjeku i sëmundjeve infektive, i sëmundjeve të brendshme, që duhet bërë test, institucionet janë të hapura që të bëjmë test. Rekull, shkoj me testet e paralajmëruara, 1000 teste, të cilat jo që vetëm mund të tregojnë se mund të jesh e prekur, do me thënë, apo ju dënaj sharoni më mirë këtë nuk jam jeke, me gjithat, kemi të bëjmë me 1000 teste të reja, të cilat nëse nuk gaboj i keni donacion dhe pritët ti mirë një ato. Me ato teste, do me thënë, do të detektohet personi që është negativ sigur, por nëse eventualisht del pozitiv, duhet shkoj prapë të bëj strishon dhe tani, drejtor, ju lutem, këto teste ju i keni donacion, dhe me thonë qeveria, mos më merë një për fjallë kur ju drejtojmë juve, se juve ju kam këtu tani si drejtori një institucioni ku qëllimit të cilit është parandalimi apo jo i smundjeve të ndryshme, po edhe ruajtje shëndetit publik, që do të thotë, këtu tani, 1000 denar do të kushtoj, ashtu keni paralajmëruar, plus, nëse eventualisht, jo, po ashtu po flitë, ministri, në regull, ju jeni pjesë, ju bashkunoni me ministrin drejtor, ju jeni pjesë e qeverisë, bjen keq, po me gjithat jeni një institucion që është kryesor, ju mund ti rekomandoni ministrit ma mermenja, ta shta do ju ndëgjoj nuk e di, po që këto, dhe me thënë, është kërkes e qytetarëve, to teste që janë donacion, spaku këtu teste ti për të janë papages, se eventualisht nëse dalin pozitiv duhet edhe 3.000 denar pastaj, nëse nuk gjejmë termin, të paguajmë për të qenë sigur të jemi apo jo pozitiv. Gjithë një flasë reagimin edhe të qytetarve, se nuk kemi linja telefonike. Flasim për një ide të Ministrit të Shëndetësisë për teste, rapid teste që janë teste të shpejta, teste imunologjike apo teste të shpejta që janë amerikane. Këto janë teste imunologjike. Nuk përcaktojmë këtu COVID-in. Por përcaktojmë se kemi të bëjmë ndoshta me virus gripit e shumë qka tjetër. Përcaktojmë që kemi të rritura apo jo imunoglobulinat G dhe M. Nuk detektojmë virusin. E dim, drejtor. Këto janë një screening të qytetarve, të grupeve të caktuara, se kemi të zhvilluar, kemi pasur të zhvilluar virus apo jo. Ose a kemi antitrupë, tha po jo, a i vijë është? Po, pikrisht, po flasë për imunoglobulinat, më dhe flasim për antitrupë, tha. Drejtor, unë po fysë që të kuptojnë për shemë dhe prindrit e mi, para se gjithar pasaj gjithë që kujësit e provitës, jo gjithë mundim që ka po flitë një, nëse nuk na e sharoni pak në gjithë populore. Janë antitrupë, tha. Këtu që këto përcaktojnë që këto antitrupë, tha, janë të rritura, apo jo. Që këto grupe njërzish, këj screening, dhe më thonë, këj vlerësim, këj studim i grupeve të caktuara ka kaluar virusin apo jo? Ka kaluar ndonjë virus tjetër apo jo? Kemi patë një studim të ambasadës Francës. Por paguen, apo do paguen këto? Nuk e kam ideen se sa do paguen, se kjo është më shumë kuadër, është më shumë në kuadër të screeningut, nëse është një donacion, do tjetë studim. Dhe duhet bëhet falës. Do tjetë studim dhe që si regull duhet bëhet falës. Ka qenë përmenda unë, ambasada e Francës ka parë një studim me Institutin për Imunologji për gjithë punëtorët shëndetësorë ka qenë dhe probleme më i madhë ka qenë se një pjesë e konsiderushme e njerëzve që kishin të rritura këto antitrupë, tha, kemi sigurisht se detektimi final është testi PCR. Drejtor, mos ju lodhi pastaj prap pas një jave apo dy jave apo tre jave më një herë se tani kemi sezonën e gripit dhe do keni punë shumë, drejtor, qoftë për vaksinim kundër gripit, e gjithë ato bëhen apo jo në kuadër të qendrave të shëndetit publik në mbar vendin, por ju kryesoni, jeni
qendër republikane, po e shëndetit publik, do keni punë shumë, nuk dia do keni teste, vaksinimet, pastaj vaksinimet palni. Pastaj kemi këtu edhe dilemat e shumta, siç thash, simptomet e njëjta, gripi, ftohja, alergjit, COVID-19, nuk di si do ja bëni. Sa jeni përgatitur për sezonin e vjeshtës, dimrit, kur do kemi të smur kronik, të si zakonisht gjatë kësaj stine se jemi aty ndoshta 10 minutat e fundit të emisionit. Sezoni i vjeshtës është problematik. Është sezoni i gripit sezonal dhe në këtë vit, në këtë vit influencës dhe në këtë vit kemi edhe Covidin. Keni dy viruse. Klinikisht ne gjithë kemi kaluar një grip dhe arrim të dallojmë cilat janë shenjat, simptomat të virusit të influencës apo gripit dhe të Covidit. Besoj që për të gjithë shikuesit tuaj është i njohur cili është ndryshimi që mund bëhet të një gripë sezonal apo virus influenca. Kemi një rjedhje hundë, është një temperaturë që është një ndryshim nga Covidi, gjithashtu një dhimbje koke, një vështirësi në frymëmarrje, ndryshimi i shijes, dhimbje të muskujve, ndryshimi të erës, temperaturë rezistente që nuk ulet. Por është detektimi laboratorik që e përcakton se ke COVID-19 apo ke virus influencën B apo A. Janë siguruar vaksinat në nivel shteti që do të fillojnë të jepen nga nëntori, edhe pse duhet printetohen, kemi qenë si propozim, ka qenë si propozim edhe Institutit për Shëndet Publik edhe i Komisionit për Sëmundje Ngjitësve në kuadrat e Ministrisë së Shëndetësisë që të fillohet nga tetori, por probleme në furnizim të vaksinës dhe është radhë herë tek ne po fillojnë prej tetor. Vendet e evropiane kanë filluar më vaksinimi motikoj, dim atë, po ja që po duhet të adaptohemi në gjithçka që por po vendosin domethënë institucionet në vendin që do të jetë që si zakonisht është në edhe rreth gripit, dhe më thonë influencës, edhe Covidit pritet të jetë janari dhe shkurti. Janari dhe shkurti, po. Drejtor, tani për planet e... Mos të ma fatgjate se zdim sa do të zgjatë kjo gjendje. Si përmendëm testet më duket. Teste kemi. Teste kemi? Teste kemi. Përmenda, 90.000 kemi bërë. Edhe sa kemi apo s'mund ta keni publikisht? Si? Numrin, mund të kemi ta dim numrin sa teste, me sa teste dispononi si institut? Dhe gjo, ose nuk ka nevojë. Tani për tani, ne kërkesat ditore për teste imbulojnë. Sot, Këshilli Drejtues ka vendosur edhe për 60.000 teste të reja të furnizohet. A është risi, ose është lajme ekskluziv, apo i dinë edhe mediumet tjera? Nuk dinë. Po nuk na duhet me t'i dinë mediumet të qytetarët. Po jo, duhet t'a dinë, drejtor, se ju po thënë i keni teste, mje këta më thonë, s'kanë teste, qytetarët s'kanë teste, jemi një halë, mund them një gjë, deri tani ka qenë probleme, ka qenë probleme i testeve në Institutin për Shëndet Publik nga fillimi i COVID-19? Nëse më pyetni mu, unë do them që ka persona cilët nuk vinë kur çështë e testi, duhet bëjnë, të gënjen algoritmin, ta kalojnë që të vinë. Kemi persona cilët për shembull sipas nevojës janë testuar, ti jemi real. Nuk po them që nuk keni teste, që nuk po na dilni domethënë përballë, por megjithatë ka publikohet algoritmi, le të plotësohet algoritmi mirë, komunikimi me epidemiolog, mjek am, edhe kategori tjera që përmendën. E pa të një numër i madh vetë drejtor po shkojnë po paguajnë privat 3000 denar, po nuk janë pak para. Nuk besoj, dëgjoj. Për momentin shteti unë po tregoj çka po ankohen drejtore pacientëve. I furnizon qytetarët me tampon të bërje të strishëve pas një problem. Po, Instituti Shëndetit Publik definitivisht as nuk e detyron pacientët të paguajnë, gjithë ato bën. Mande ju e keni edhe një problem tjetër, gjithë spitalet sipas nevojave dërgojnë strishët tek ju. Po. Edhe është e vërtetë që jeni të stërngarkuar, por ja që tani çka ju bëj jeni drejtori i këtij instituti dhe duhet ju pyesë edhe çështje të cilat do të thënë qytetarët nuk po kanë qasje për t'ju pyetur. Ne kemi rrjetet sociale, drejtor, gjithë ato. Unë mendoj që është mirë që çdo qytetar i cili has një probleme të caktuara në një vend të caktuar, është mirë lirisht mund të vi në institut duke filluar nga unë dhe përgjegjësit e tjerë që ta shpreh këtë problem. Dhe për një test, për një strishë në fakt, për të bërë nuk paraqet problem. Nëse janë bën 90.000 teste dhe për 2.000 teste, 300 teste nuk është problem. Këtu po pëlqen çfarë po thoni, gjithë ata që nuk kanë mundësi ose kanë problem, le të vinë. Le të vinë, do të jo drejt për drejt me ju, më merr me një çështje personale. Edhe unë jam se ne tani
gjithë globi është në krizë. Edhe Republika Maqedonisë së Veriut është në krizë. Dhe të gjithë qytetarët, të gjithë qytetarët kanë të drejtën e vet. Njerëzit paguajnë sigurime shëndetësore për të kryer shërbime shëndetësore. Dhe ati i takojnë. Por pa keq kuptime, i takojnë edhe në bazë të disa normave dhe protokolleve të caktuara. Plotson këtë normë, këtë protokoll, këtë algoritëm, do të bëj test. Por nëse ka qërë bëj test edhe do t'i bëjnë drejtë, e marë një test e... Por nuk është vishë një që kanë që e për regull. A, qëkojmë tani, doktor, me gjitha që jeni doktor kirurg, dhe këtu do shfryzoj rastin, sikur s'po keni kohë, më duke të mereni me kirurgjin e fëmijëve, kirurgji abdominale, por është një test e qëtër, si do më stani në këtë kohë të jam zakonë. Të periuda e Covidit, edhe klinikat universitare punojnë me kapacitete, me raste urgjente. Unë personalisht që të kësaj periude kam operuar, por jo ajo që duhet jetë, pasi ka qenë edhe angazhimi është shumë i madhë në institut, në kuat parasysh edhe në fakultetet e mjekësisë, kështu që, por besoj që si të fillojnë me kapacitetet plot klinikat universitare, do të vazhdoj programi aty para 5 muajve kërë e këmi lërë. Edhe një dilem të shkurt në e shqaroni, shumë rjetët sociale, shumë portale, shumë analistë, se cilin din, do me thënë, gjithë shka për COVID-19, kemi mjek të cilët flasin, ku keni gabuar, ku s'keni gabuar, sugjerojnë se qëfar duhet bëni. Ekspertë të fushave të ndryshme, gjatë gjithë kohës bëjnë apele në adresë të qytetarëve, në adresë të qeverisë, kështu me radhë, kush beson, kush nuk beson, kush jep këshila, duhet apo jo teste, në lodhët, kështu me radhë. Ndështë edhe ne, si provita, i lodhëm shikuesit dhe duke folur për COVID-19, qëfar me ndoni unë këtë temë, sidomos të në rjetet sociale, shumë ekspertë dalin me teoritë ndryshme për COVID-19. Qoftë për trajtim, qoftë për teste, qoftë për gjithë shka që ka të bëj me këtë, dhe në fund krejt, pastaj ju lë minutin e fundit të thoni gjithë shka që ka me ndoni se duhet të dishë shikosit e provitës. Ne kemi një situatë që i gjithë globi bëlla faqohet me këtë. Nuk është problem Facebooki apo rjetëve sociale. Në nivel botror, afër 20 ca milion njërës janë të prekur nga virusit dhe me 1.200.000 të vdekur dheri tani. Përmendur në Macedoni, po gjithashtu edhe në vendet tjera, si që është. Besojnë, nuk besojnë, ne kemi pasur disa raste që i ka vdekur nga Covidi familjari dhe i nuk besojnë. E ka mohuar, po se. E ka mohuar. Dhe gjo, mos e mohuar, se ka vdekur fatkecisht. Dhe gjo, që është dhimbje për gjdo qytetar dhe gjdo familjar. Janë gjërat të cilet, kur zhvillohen për herë të parë, kanë edhe dilemat. Po bota, po balafaqohet me këtë. Ne, si qytetar të Republikës Maqedonisë së Veriut, po shohem gjdo ditë, si dhe mos ne që udhëheqim me institucionet shëndetësore që janë institucionet të cilet menaxhojnë nga detektimi dhe survejimi apo ndjekja e rasteve me COVID, pastaj është Ministria Shëndetësisë, janë institucionet tjera, klinikët, institucionet tjera publike, spitalet e tjera. Kështu që unë po ju them një gjë, virusi po vret. Përmendëm 828 raste në nivel shteti, mbi 1 milion e ca në nivel global, edhe mos përmendim ta shtetet të caktuara se se cili shtet ka specifikat e vete. Duhet të kemi kujdes të madh për virusin. Kontakti me njerës duhet të ulet. Kontakti me njerës që kanë COVID-19 nuk duhet të jetë. Duhet të ulen grupet e njerëzve, grupimi në për numrat të mdhaj të njerëzve. Kjo është shkencë. Shkenca thot që virusi mund të përhapet kontakt në kontakt. Duhet besuar apo nuk duhet besuar? Pra shtoj pjetja. Ti meresh me problemet shëndetësis dhe ti basi e beson. Ti e beson. Unë e besoj jo rasish, jo, tani kërdoj ju se keni prej këta volinën time, mos dalja do ju dezinfektoj edhe vetën, që gjithë këtë do shta e te proj, po ja, nuk i afrojem njerëzve
prindrit nuk i kam përqashtuar nga 6-7 muaj. Virusi thot që me të shqitje mund të të përhapet, ndosi maskën në hunë. Duhet të ndosë rapo jo? Virusi thot që duhet kesh distancë mbi 1.5 metra. Ne di e mbranë. Duhet kemi apo jo? Duhet në regula shkencore. Nuk e thoni rregull... jo ose nuk mjetit, e themi po ne. Këtë e thot mbar bota, e thonë të gjithë ekspertët të smundjeve në gjithve, të smundjeve të imunologjisë, dhe shumë qendrat europiane të kontrollit të smundjeve, nuk flas ajo amerikane, e shumë institucione tjera. Tash parashtohet pyetja, një pjesë e madhe, sidomos tek në Europën juglindore të shtresat të vendet në zhvillim të mesëm, rjetet sociale të tmerrojnë. Nuk bëhet shkencë me rjetet sociale. Nuk vlerësohen shumë gjëra që kanë të bëjnë me individin apo shëndetin rjetet sociale. Kështu që unë u sugjeroj të gjithë qytetarëve që të kenë kujdes, të respektojnë masat e marra, se bëjmë fjalë për shëndetin e tyre. Çdo njeri duhet të ketë kujdes dhe të ruaj veten e vet, familjen e vet dhe shoqërinë. Nuk mritëm të flasim për qerdhet, për shkollat, po ja që jemi në fund të emisionit. Po rriten, po kemi disa raste që përmendi edhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, afër 50 raste pozitive. Do flasim për arsimin kur të kemi kohë. Kemi nga viti i parë dhe një tre do të bëhet vlerësim se si ka evoluar mësimi, sa rastet kemi pozitiv. Do thotë qerdhet dhe nga klasa e parë dhe rritë tret duhet të bëhet të vlerësim që të shifet për klasët tjera që të fillojnë. Drejtar, unë shpresoj se që dërë kur do kemi nevoj për ju si drejtori Institutit Shëndetit Publik, të jeni në Provita, besoj se do në ndihmoni si zakonisht jo vetëm ju, po gjithë mjekët, sidomos tani infektologët, si që përmenda më parë, cilët i respektoj shumë, shpresoj se ndonjë ditë do ulen në drejt për drejt, edhe pse janë të ngarkuar, ma dje e dini edhe vetë, dhe me thënë, nuk janë vetëm ata dy mjekët që i përmendën, po janë edhe shumë mjekë tjerë infektologët, të cilët kemi nevoj ne, ti kemi në studio për të trajtuar temen që edhe shikuesit të dëgjojnë nga ta se çfarë po ndodh në klinika, se nuk është edhe i rrugës gjatë gjithë kohës edhe ne me kamerë të shkojmë të futemi në klinikë, të shohim pacientët se çfarë po hjekin gjatë trajtimit me COVID e kështu me radhë, edhe ajo nuk është zgjidhje. Prandaj shpresoj se jo vetëm ju, po nga këtu edhe po i bëj thirrje të gjithë mjekëve të cilët kanë çfarë të thonë rreth kësaj, që po nëse kanë probleme mund vinë dhe ti trajtojnë, ndoshta dikush do i ndëgjon e kështu me radhë, që të vazhdojmë edhe më të tjetë, dhe me thonë të trajtojmë dhe edukojmë, informojmë qytetarët, shikuesit me dhe rreth pandemisë COVID-19. Sigurisht kjo pandemia do të vazhdoj, por një pjesë e kolegve janë mjaftë ngarkuar, së të ndarkuar dhe nuk e kanë letë, mos keq kuptoni, por është mirë që shumë gjëra për opinion dhe për teleshikues të sqarohen. Unë ju falenderit, drejtor, që ishit sonte bashkë me ne dhe me shikuesit e Provitës. Uroj që sa më pak rastit të keni, sa më pak, do me thënë, punë në këtë çështje, por ja që situata është e tillë, vetëm ju uroj, do me thënë, që tjeni vetë mani shëndetin dhe t'i zbatojmë, do me thënë, rekomandimet që po na jepni ju. Faleminderit për ftesën, ne po bëjmë maksimumin në kujdes dhe trajtim të kërkesave të qytetarëve, se takon punën të cilët bën Institutin Shëndetit Publik dhe rolin që ka në raport me institucione tjera, mbetet e qytetarve që vazhdojnë të respektojnë masat, protokollet dhe të jenë të kujdesshëm. Pa, faleminderit. Ndërkohë, faleminderit edhe juve shikues të nderuar, me ne bashkë sonte ishte Dr. Shaban Mehmeti, drejtori Institutit të Shëndetit Publik, nga i cili tentuam që të marrim sa më tepër informacione sa i përket gjendjes me COVID-19 dhe gjithsesi risive, masave restriktive të cilat po na presin apo eventualisht për gjithçka që menduam se duhet të dini edhe ju përmes emisionit Provita. Faleminderit që ishit me ne, shikojmë të anën ardhshme.